mbajmë strukturat bosh, a i kemi strukturat. Ti përdorim të paktën në katë papërgjeshme. Doktor. Kush janë të përgjeshëm? Të përgjeshëm njerëzit... burg, spital burg, po tani nevojë për asistencë shëndetësore. Një pjesë të madhe të rastëve. Atëherë, me që nuk kontrollojmë dot disa të papërgjeshëm, atëherë hajtë vend gjithë maskat në çdo vend. Doktor, ne kemi COVID-in asimptomatik, përqindja më e madhe e rasteve e kemi asimptomatik. Po patjetër që asimptomatizëm ty të sjell transmetim komunitar të gjerë. Se transmetim komunitar në bashkit më të mëdha janë e kemi. Tirana besoj është çështja asimptomatikut ekspertët thonë asimptomatikët nuk janë transmetuar sepse është një kesa virale është e vogël. Dhe nuk mund të jetë në nivelin 40% minimalisht të infektimeve. Në asimptomatikët transmetojnë një sosje për çka lënë virulencës ose agresiviteti i klinikës të një person asimptomatik. Kur përcjellë infeksionin ose virusin, nuk është aq i madh virulenca, por do të thotë që transmetueshmëria ekziston. Por nga kesa virale që e jep është shumë e vogël, dhe tek individi prap nuk mund të shkaktojë dot sëmundje. M'fal doktor. Por njëkohësisht tek asimptomatiku, tek një person që e mbar virusin, dhe është bën transmetim të virusit, sigurisht që duhet parandalosh. I vetmi element që ty të ndihmon nuk është vetëm maska e shkëputur nga elementet e tjerë. Po maskë me distancim fizik dhe higjienë personale do ta kombinonin shumë mirë një mbajtje të maskës edhe në natyrë. Ti do të shkosh para shkollës. Po nëse ban distancim fizik 2 metra për jashtë apo për fëmijën, çfarë do? Për këtë jemi shumë dakord. Nëse do ta marrësh maskën dhe do ta vendosësh 100 herë gjatë ditës dhe aktivitetit fizik ose aktivitetit rutin, do ta kontaminosh shumë fish se sa ta mbash pa e prekur gjatë gjithë ditës. Vetëm Elena, un kam vetëm një pyetje kam, po ma bën një kolegu im, në fakt ka sens. Një diskutim që unë kam pasur edhe me Zemën Fico dhe me ju, ideja ishte që pas kaq muajsh ndoshta duhet ishin bërë disa studime, ndoshta jo shumë thella, edhe emergjente për të kuptuar realisht çfarë po ndodh. Për shembull, me doktor Bratën sa po shkëmbyem tani në Batut, nëse Tirana është në nivel infektimi për shembull 60%. Kjo të regon që Tirana është shumë afër imunitetit kolektiv, shumë afër, nuk po them afër, por shumë afër, se 70% është imuniteti kolektiv. Pra atëherë, për shembull, një studim i tillë që ne na bën të kuptonim për shembull sa është shkalla e infektimit në publik. Kjo do na ndihmonte për shembull që të merrni një mendim, për shembull mendimi drejtë do të ishte që të vendosni maskat në rrugë, në vend në rajone ku ka klaster akoma, po për shembull Tirana, në Tiranë ku komuniteti është infektuar në një shkallë kaq të lartë, ndoshta do ishte mirë që maskat të evitohesh. Mos të keq kuptojmë, më fal. Jo 40% e popullsisë që është infektuar, e thirrjeve, e tamponave, është 40%. Unë t'i jap me regjionin. Po si shkallë infektimi, sa mund të jetë Tirana? Jo, Tirana. Po mua problemi është Tirana, me thënë vërtet. Tirana ka gjithsej 7511 raste. Po flasim në krahasim me Kastin 13 Berati, 27 Dibra, 1822 Durrësi, 89 Elbasan. Pra Tirana është Tirana, Tirana është problemi. Nuk është as ndoshta Durrësi më pak. Durrësi në Shkodrën. Po Tirana është. Pra Tirana ka shifra kolosale. Tirana po ka 60% të kësaj që ka ndodhur, jo 60% e popullsisë. Ti jetë infektuar. Po shumë e vështirë të arrim imunitet në tufës që të shkojmë në 60% të popullatës infektuar. Qytetarim ne kemi 14500 sa raste aktualisht. Po kjo është ideja pra, ka një pesim që ne ta dim sa është. Ne jemi shumë larg. Sepse kjo raste të kapura. Raste të konfirmuar. Po raste të konfirmuara. Ne 570. Ne pretendojmë që kemi kap gjithë rastet. Jo, ata nuk e bën dot asnjë vend i botës, por ne kemi shumë raste. Ne kemi shumë raste. Ka sens të duhet një gjë tjetër. Të lutem rasti ka të bëjë me atë person që ankohet, nuk po them për asimptomatikun që e ka kaluar, nuk e di. Themi për atë që ankohet, i kemi kap gjithë, unë mendoj që jo. E para e dyta, ka dhe njerëz që janë të sëmurë dhe nuk kërkojnë ndihmë. Doktor, ne kemi ka dhe njerëz që janë të sëmurë dhe ajo është pjesa tjetër që ne të dy kemi diskutuar dhe në debatet tjera te më fal doktor Reshat, te mosbesimi që është krijuar midis sistemit edhe individit. Se është krijuar. Le ta themum se është krijuar. Kjo është pika më e dobët që ka, një nga pikat e dobëta që ka. Pra mungesa e transparencës në marrëdhënien midis institucioneve dhe publikut. Po të shikosh një element fare të vogël. Çdo të premte në orën 6, Instituti Superior i Sanitarit të Romës, ju e dini fare mirë, bën konferencë shtypi, vijnë 4 specialistë atje dhe vijnë 30 gazetarë këtu dhe bëjnë pyetje përgjigje gjithë me radhë. Këtu kanë dalin kolegët nderuar çdo ditë në orën 4, 5 apo 6 kur e kanë, japin atë
komunikat në shtypit edhe dhe të sopë, ka që marroj. Nuk ka njëri të bëj pyetje, as Koli në përmjet gazetarit ti për emisionet ti, as i gazetarit tjetë, as publiku nuk ka mundësi që të sqarohet për pyetje të ndryshme. Pra, kjo është një mungesë të transparencë. Kjo është një mungesë të transparencë. E dyta, për shumë sot ne nuk e dim, bota i e, më falë, duke resha, sot nuk e dim sa është vdekshmëria e personave që futen në tubim. Nuk e dim, nuk ka një shifër zyrtare, po të futet mund të faqja ose te institutet e publike ose ke ministria të tot. Shiko, nga kaq pacient që u futen në tubim, kaq shpëtuan dhe kaq. Po, po ti je vetëm po ti je çështja e maskave, se ti çështja e maskave, se çe po shtoj për të qytetarin në shtëpi, po qytetari kur dëgjon ditë për ditë, mos në spital se aty do vdesin. Po pikërisht aty do kërkojnë 18000 euro, se aty do kërkojnë do të vënë çipin normal qytetari. Nëse nuk krijon marrëdhënie transparente me qytetarin, nuk ka lidhje transparente janë gjitha. Gjitha dënat janë transparente, s'kem qofse qytetari. Më thuaj një motiv pse duhet i fshehim. Spitali, po vajte spital vdes, po u futen intubacion vdes, ky është miti i krijuar. Shkatrojnë këtë mit nëpërmjet informacionit nëpërmjet transparencës. Atëherë miti është ky. Ajo intubimi doktor ka përshtypjen u ka bëllë mjetet e huaja. Do më falë. Ajo intubimi është bigjos. Jo, s'është bigjos. Atëherë në spital në Gjermani me ni, ku është një afër mi i Mount Sinai, ai doli doktori në CNN dhe tha shkalla është 20% 25%. Jo, s'është ai. Nga 457 veta të intubuar në spital me ni që punon një afër mi, 5 veta vdiqën, të tjerët kanë ndjetur. Shumë tha ai pak. Kur ka shkuar në spital? Mua më ka ardhë kolegu im pardje. Kjo është pjesa tjetër për saj. Ka ardhë me 30% në shpis. Dhe edhe ishte akoma në shpi dhe më thoshte. Nesë të gjëmi se nuk ndije mirë. Më mërë e shoqja dhe më thotë, zotë Skënder të lutem, se e ka 76% saturimetrin. Mjek. Ka oksigenin gjatë. Kjo është një rast. Çështja që duhet. Është shumë rast. Jo. Ata që vin pra, një sekondë, të lutem. Pikat e testimit që duhet testuar. Tani ato që thua, le mos kalojmë në deg më deg tani, po flasim për intubimin. Se po e kanë vonesa të çdo vit. Mbasi nuk japin ilaçet e duhura. Një pacient. Mos kemat mjekimin tonë pasaj. Një pacient që vin, ato janë hipotezat tuaja. Po na tregon një protokoll çaj ilaçe që marrin pacientët. Nuk më thuaj dikush është protokolli i Covidit, më qe mjek. Është antiviral, remdesivir, e keni në internet, e gjeni online, e kanë gjithë. Po, jo në internet, jo, remdesivir është protokoll, është një antiviral. Siç është remdesiviri, siç është kaledra, siç është tamifluja, siç është hidroklorikina, e japim ne. Është autorizuar dhe remdesivirin, po. E kemi në spital sot? Jo, se pacientët kurohen. Nuk është protokoll, edhe. Po çfarë? Se e bëjnë këtë fjalë. Ja, remdesivirin nuk është se i bëre reklam Donald Trump. Remdesiviri është një antiviral që përdoren për ebolën. Nuk është një antiviral që lindi tani dhe është për treguar që ka veti që ta lëre ndikimin e virusit Covid. Do doktor bëj pyetje doktorit me është për gjithë. Një biznesmen pyet, a mund pyesi panelin se çfarë ndodh më shkrivet një fëmijë apo të rriturin nëse e mban maskën gjatë gjithë ditës, a dëmtohen ato nga dioksidi që nxjerrim? Pra se ne kur nxjerrim pra ti thitim oksigjen dhe nxjerrim dioksid karboni apo jo? A dëmtohen ato nga dioksidi që ne nxjerrim dhe e thitim një herë për shkak maskës dhe kjo në fakt ka pyetje ka. Vizet pak për përqendrim, se ne nuk dëmtohen nga maska kur ti e nxjerr frymën. Ajo të kthehet ty mbrapsht. Nuk ka dëmtime. Ka një dëmtim. Nuk ka dëmtime të pulmonit, pastaj fëmijët e vegjël ka disa indikacione në udhëzues për grup moshën që duhet ta mbajë dhe grupet e riskut, të cilët nuk duhet ta mbajnë, por nuk ka asnjë efekt negativ në pulmonet. Dhe aq më tepër, aktualisht vendosja e maskës sigurisht do jetë vetëm gjatë kohës pandemisë. Shpresojmë ta kalojmë studimin fundit që të gjithë, por që do jetë me moshë të kufizuar, jo të gjithë. Jo të gjithë do e kanë të detyruar. Jo të gjithë do ta kenë. Jo të gjithë. Mjet mbi 3 vjeç do ta mbajnë apo? Është i këshilluar edhe pacientët me 3 vjeç, po do ta mbajnë me patologji pneumoni mbi 11, pra deri në 11. Deri në 11, siç e kemi edhe në udhëzimet e shkollave, sistemet parashkollor, ne kemi mbi klasën e 6-të. Dhe kjo do të jetë edhe aplikueshme. Atëherë kam një pyetje nga kolegu.